Drejtuesit, klientët dhe punonësit e korporatës Boeing u mblodhen në fabrikën e kompanisë në Everett të shtetit të Washingtonit për të dhënë lamtumirën avionit të modelit 747 që njihet me nofskën mbretëresha e qiejve, ndërsa Boeing i dorëzoi avionin e saj kompanisë amerikane të transportit Atlas Air. Ndërsa sot kthejmë një faqe, ky libër nuk ka përfunduar. Është vetëm një kapitull, kemi një tjetër kapitull të 747-s. Këtij modeli aeroplani do t'i shërbehet për dekadat e ardhshme. Edhe kur e kupton shkencën që qëndron pas fluturimit, nuk ka asgjë që ngjason me avionin 747 në fluturim, teksa të kujton se në vetvete ka edhe magji. Lamtumira ishte hidhur për punonësit e kompanisë. Omar Asmail Harun punoi në avionin e fundit të 747. Ndihem keq emocionalisht sepse është një aeroplan i përsosur, por në të njëjtën kohë kështu ka vendosur kompania. I fluturuar për herë të parë në vitin 1969, modeli 747 shënoi fillimin e gjeneratës së aeroplanëve me trup të gjerë dhe 2 herë sa avionët e mëparshëm, duke ndihmuar në fillimin e epokës së udhëtimeve masive. Panami i kërkoi Boeingut një aeroplan më të madh me qëllim uljen e kostos. Kështu Boeingu vendosi vetë që të dërtonte avionin 747 me mbi 360 vende. Ata menduan se kjo do të ulte mbi ngarkesën në aeroporte, pasi mund të transportonte një numër të madh pasagjerash në një aeroplan. Gjatë 55 viteve që pasuan, kompania Boeing vazhdoi prodhimin e modelit 747, që për dekada më radh u bë modeli i preferuar për presidentët amerikan, filmat me James Bond apo për transportin e ngarkesave speciale si peshkaqenët. Boeing 747 shërbeu si platformë komandës e forcave ajrore të Shtetit të Bashkuara dhe fal mallësisë dhe krave të ulët u përdor për të transportuar anijet hapësinore të NASA-s. Për pasagerët e përditshëm, ky avion i bëri udhëtimet e largëta më komode dhe më të përballueshme. Po qëndroj në platformën e sipërme të avionit të parë 747 me numër serie 1, i cili fluturoi më 9 shkurt 1969. Kuverta e sipërme ishte shembull perfekt i udhëtimit luksos në vitet 70. Kjo është porta e daljes në raste urgjente. Zoti i vezët e thotë se modeli 747 është i pakrahasueshëm. Kapaciteti me 4 motor i dha avionit fuqi alternative, edhe po të prisheshin 3 motor, avioni mund të fluturonte me një. Aktualisht, qindra avion të modelit 747 janë në përdorim kryesisht për transportin e madrave. Drejtuesit e kompanisë Boeing thonë se historia gjatë e modelit 747 vazhdon të frymëzojë inovacionet edhe sot.